Sot kemi nisur mbledhjet në çdo grup seksion të degës së Shkodrës për të marrë propozimet e antarëve mbi kandidatët për deputet dhe kryetar bashkie. Kjo është faza parë e një procesi të ri të përzgjedhjes kandidatëve që ka filluar Partia Demokratike. Më pas do të ketë edhe një fazë tjetër ku antarësia do të ketë rol domethënës në proces, që është faza e konsultimit të kandidatëve të seleksionuar nga Komisioni i Vlerësimit të Kandidatëve, ku secili antar do të ketë mundësi që në mes parimit një antar një votë të përzgjedh përfaqësuesit e vet politik në nivelin qendror dhe në nivelin lokal. Deri më tani procesi ka shkuar shumë mirë. Ka patur disa kandidat të propozuar në dy mbledhjet e zhvilluara sot në postri dhe ky proces do të vijoj edhe në ditën e vijim në çdo grup seksion të degës Shkodër dhe në çdo grup seksion të gjitha degëve në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Propozimet që bëhen natyrisht nuk kalojnë në filtra, por ajo që Partia Demokratike ka cilësuar transition në këtë proces është edhe po themi rikthimi i një pjesë të atyre figurave që kanë dhënë kontribut në vite që nuk kanë patur pasmësi. Ka një reflektim nga atyre, por i kthehen në Partinë Demokratike, apo ka një grup edhe negociator që tek ata ndoshta më rezistent të shkojë pse o për t'i afruar, sepse bashkimi ndoshta mund të jetë një pikë fort përballë majorancës në pushtet në zgjedhjet e 2021. Nëse çdo individ me kontribut në Partinë Demokratike ka objektiv të vetin të sjelli demokratët në pushtet, apo t'i kthej demokratëve besimin që ka marrë prej tyre ndër vite, sigurisht që këtë e ka më shumë se sa detyrim. Duhet kuptojmë që një përfaqësues politik në të shkuar një partisë demokratike ka qenë në ato pozicione për shkak të mbështetjes që ka marrë nga demokratët e zakonshëm. Fakti që një individ humbet një pozicion caktuar përfaqësimi nuk nënkupton dhe nuk duhet nënkuptoj në asnjë rast braktisjen e demokratëve. Secili prej nesh sigurisht që ka detyra të caktuar në një periudhë të caktuar, siç ka mund sot detyrën e sekretarit të përgjithshëm, por kjo nuk do të thotë që në momentin që unë largohem nga pozicioni i sekretarit të përgjithshëm, të ndal kontributin tim në mbështetjet demokratëve të zakonshëm. Prandaj dhe apeli im dhe thirrja ime si demokrat në radhë parë dhe më pas si sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, është që kushdo që ndër vite ka marrë mbështetje nga demokratët, është momenti t'i kthejmë mbështetjen demokratëve për Shqipërinë mbi gjitha, po sigurisht edhe për Partinë Demokratike. Vetë nuk ka vetëm vetje. Absolutisht ne kemi qenë gjithmonë një parti e lirë, kemi lindur si një parti e mendimit lirë, gjithmonë kemi patur debate dhe kundërshtime njëri tjetrin brenda vetes tonë. Kjo tregon për një funksionim demokratik të Partisë Demokratike. Me që jemi në Shkodër, ka vend ende në BDP për 29 Topalli? Pa diskutim, zonja Topalli është antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, është antare sipas statutit të Partisë Demokratike për shkak funksioneve të rëndësishme që ka marrë gjatë kohës kur qeveriste Partia Demokratike, ka qenë për 8 vite kryetare e parlamentit dhe sigurisht është një zë që ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në Partinë Demokratike, po sigurisht ka marrë edhe mbështetje të jashtëzakonshme nga demokratët dhe nga Partia Demokratike. Keni ju një lloj amortizatori me saj dhe zotit Basha? Unë nuk besoj që ka nevojë ky proces për ndërmjetës e ri përsëris, cili do që ndjen veten demokrat, cili do që ndër vite ka marrë mbështetjen e demokratëve, ka momentin për treguar dhe për t'i kthyer mbështetjen demokratëve. Ai është dakord me ish-kryeministin Berisha kur thotë që BDS-i duhet një kopje ri? Po unë jam gjithmonë dakord me Sali Berishën. Ndërkohë, se për këtë reformën zgjedhore, çfarë po ndodh? Sepse pas asaj dakordësie dhe ndoshta përmbylljes së disa fazave të rëndësishme, është ky momenti për ta finalizuar plotësisht, por në të njëjtën kohë edhe për të kuptuar se çfarë do sjell 2021-shi, do ketë vetëm zgjedhje parlamentare apo opozita të kërkojë me ngulin që të mbajnë edhe zgjedhjet lokale, me qenë se Shkodra është për bashkive ende peng i këtij ngërçi, por ju nuk jeni dakord as me ato bashki që pas 3 vjetë që shorit u konstituuan me votimet si që keni shorit u jumoniste. Dakordësia e 5 qeshorit dhe gjitha çështjet që lidheshin me rekomandimet e OSBE Odirit është tashmë në kuvend.
unë gjë rastin të ripërsëris thirrjen që Kuvendi i Shqipërisë të mos vonoj asnjë sekond më tej finalizimin, miratimin e ndryshimeve të propozuara me konsensus mes forcave politike. Nuk është momenti për bërë lojra politike, nuk është momenti për provokime ndaj opozitës, është momenti të ngrihet Kuvendi si një institucion i rëndësishëm i shtetit shqiptar në lartësinë e detyrës dhe të jap një shtys procesit integrimit. Duhet kuptoni që miratimi i reformës zgjedhore është i vetmi kusht nga 15 kushtet që ka qeveria, i cili me miratimin nga Kuvendi konsiderohet i përmbushur. Pra ne kemi dhënë kontribut si opozit që një nga 15 kushtet të përmbushet. Pjesa tjetër, pala tjetër, ka detyrimin ta vërë në jetë në zbatim sa më parë. Sikundër, ato garanci të përfshira për herë parë në kodin zgjedhor, siç është identifikimi biometrik, që të jenë të aplikueshme, do duhet të fillojnë nga zbatimi sa më parë. Prandaj apeli im është qeveria, mazhoranca, të lërë lojrat politike, të vendos interesin e Shqipërisë mbi interesin e vet politik dhe të miratoj një orë më parë ndryshimet në kodin zgjedhor të hartuara me konsensus mes palëve politike. Sigurisht që çështja e zgjedhjeve lokale nuk ka të bëjë me ndryshimet në kodin zgjedhor, qëndrimi jon ka qenë dhe mbetet që zgjedhjet e 30 qershorit kanë qenë antikushtetuese dhe të palishme dhe në këtë rast qeveria ka një detyrim tjetër nga procesi integrimit, të bëj funksionale gjykatën kushtetuese dhe të jap mundësi kësaj gjykate funksionale të zbatoj kushtetutën. Nëse kushtetuta zbatohet, në Shqipëri do duhet kemi zgjedhje lokale në momentin që publikohet apo miratohet vendimi i gjykatës kushtetuese. Dhe unë pres që antarët e gjykatës kushtetuese gjithashtu të bëjnë detyrën dhe të garantojnë zbatimin e kushtetutës Shqipërisë. Sa deputet synojnë të merrin Shkodër edhe në rang kombëtar? Unë nuk dua të jap shifra, sigurisht që në Shkodër, ashtu si në gjithë Shqipërinë, Partia Demokratike do të ketë një rezultat spektakolar që i mundëson një qeverisje stabile vëndit në rallë të parë, por dhe mundëson ndërmarin atyre reforma që munduan edhe më shumë se sa votat e apo shumicën e thjesht të votave në Kuvendin e Shqipërisë. Çdo ditë ne jemi në kontakt me qytetarët, jemi në kontakt jo vetëm me demokratët, jo vetëm me qytetarët pa parti apo të pa identifikuar me parti politike, por jemi në kontakt edhe me socialistë, të cilët janë dy herë më shumë zhgënjur se sa vetë demokratët apo qytetarët pa parti në këtë vend nga partia e tyre, nga mënyra se si është keqeverisur gjatë tyre 7 viteve.